Zhvatja e qytetarëve europianë përmes skemave të call centerave që qendrën e ka në Shqipëri nuk është më një fenomen sporadik. Goditja e pak ditëve më parë nga ana e Prokurorisë së Tiranës na tregoi se autorët, duke u kamufluar si agjentë financiarë, arritën të transferojnë mbi 50 milionë euro. Por cilët janë indikatorët që një qytetar ka rënë pre e një shoqërie fantazëm? Asnjëherë ti nuk mund të fitosh në një kohë shumë të shkurtër para. Domethënë, kushdo që ty të merr në telefon me një ndjesi urgjence që hidhi sot apo investoj sot, sepse për 2 ditë do të bëhen dy fish apo për 3 ditë do të bëhen tre fish, kjo është një ndër alarmet kryesore, pra ai flamuri i kuq i parë. Gjenerimi i këtyre numrave merren edhe nga persona që kanë prirjen për të dashur që të fitojnë. Pra, në momentin që ata futen në një rrjet social, ku ka reklama të ndryshme, fiton me një herë apo ti mund të fitosh më shumë dhe i klikojnë këto reklama, ti kupton që ai është i predispozuar psikologjikisht për të luajtur në këto skemat, sepse do një fitim shumë të shkurtër. Se numrat të ndryshëm kanë çmime të ndryshme, në bazë të asaj që sa mund të përfitosh nga individi i caktuar apo sa është i gatshëm ai për të shpenzuar. Me qindra njerëz, thot ekspertja, mashtrohen çdo ditë, ndërsa vëre se janë moshat mbi 50 vjeç, ata që më së shumti bien në grackë për shkak të padijes financiare. Por sa është probabiliteti që parat të merren mbrapsht dhe si funksionon skema? Në qoftë se ata investuan 500 euro në momentin e parë, kishin një mundësi që të merrnin 1000 euro mbrapsht. Dhe duke qenë se natyra njerëzore është patjetër ambicioze, ajo ambicia nuk i la që këto para t'i merrnin, por ata i riinvestuan përsëri. Dhe në momentin që ti i riinveston përsëri, është probabiliteti zero që ti t'i marrësh mbrapsht. Është një platformë që është demo dhe organizatorët që janë pas mund të luajnë me numrat ashtu siç dëshirojnë ata dhe ty të prezantojnë një fitim i cili është fitim i rrem, pra që paratë e tua po rriten nga 300 që ke investuar sot ke 600, nëse ke 900, por këto para nuk i merr asnjëherë, nuk i merr kurrë. Parat që pretendohet se janë investuar në këtë mënyrë bëhen plotësisht të pagjurmueshme përmes parajsave fiskale. Parat e tyre i kanë depozituar me karta krediti, pra në sensin që nëpërmjet një llogarie bankare. Dhe më pas kalojnë në bankat e krijuara po nga këta organizatorë, pra që kanë bankat e tyre të krijuara në Qipro, në Maltë apo në vende të tjera, pra offshore. Pra dhe kriptovalutet janë përdorur si një lloj skeme, po e them, që të gjitha personat që donin të investonin, pra përdornin kriptot për investimet e tyre. Ndryshimi rrënjësor mes një kompanie që mashtron dhe një tjetre që në thelb ka vërtet konsulencën financiare është që në rastin e parë është agenti ai i cili të kontakton, ndërsa në rastin e dytë është vetëm investitori ai i cili kontakton të ashtu quajturin broker.